Sonia Rozofrin, i nderuar kryetari i komunës Hani Tajrezet, sotri Mehmet Palazhi, i nderuara drejtoresh e shëndetësisë dhe mirëqenies sociale, Zonja Kimete Kuka Pasallare, të nderuar përfaqësues të Avicenës, ju falënderit shumë për prezencën tuaj sot këto. Për mua është nderi veçantë të jem pjesë e një ndubimi që dhe një kauze kaq të drejtë, si që është ngritja ose ndërgjegjësimi për kancerin e gjirit. Dhe duat të them se jemi vjedhur këtu jo vetëm për të edukuar dhe për të informuar, por edhe për të treguar mbështetje, solidaritet dhe forcë, për të gjithë ata që kanë përballuar, po përballojnë, por që edhe mund të përballen në të ardhmen në këtë sfidë kaq të rëndë. Kanceri i gjirit nuk bën dallime, as në shtresat shoqërore, as në etnin, as në gjinin. Lufta shpesh është e vështirë, por ne qëndrojmë këtu sot për të thënë që kjo luftë nuk luftohet vetëm. Jemi së bashku për të promovuar zbulimin e hershëm, për të ofruar mbështetje për ata që ka nevojë dhe të kontribuojmë në kërkimet që shpëtojnë jetë. Duhet kujtoj se ndërgjegjësimi për diktimin e hershëm është hapi i parë drejt veprimit. Do të thënë, sa më herët që hetohet sëmundja e kancerit të gjirit, aq më lehtë bëhet shërimi. Dhe këto jemi gjithashtu për të shkatëruar muret e frikës, stigmës edhe heshtjes që shpesh e karakterizojnë këtë sëmundje. Heshtje sëmundje nuk është dorë, kështu që duhet të kontrollohemi edhe duhet të shërohemi. Por gjithashtu, jemi këtu sot për të festuar të vjetuarit dhe për të nderuar atë që kanë luftuar dhe për të zotuar se nuk do të heqim asnjëherë dorë nga lufta kundër kancerit të gjirit. Të nderuar, kam derën dhe kënaqësinë që për një fjalë rasti ftoj kryetarin e komunës së Hanit Tajrezit, zotrin Mehmet Palazhi. Faleminderit, Dorita. Të nderuara pjesëmarrëse dhe pjesëmarrës, të nderuar ekipi laborator pasusit të njëta e Avicenës në Kosovë, përruar stafi që këmë në fës në antitezi, përruar zonja e zotimi. Ashtu si që tha dhe Dënika më herët, këtë të bërë më dedikohet të gjitha grave e vajzëve, por në veçanti grave të cilat veç janë të prekura, edhe më të veçanë dhe të ishte parandalimi ose zbulimi e jashëm i smundje se kancerit të gjithë, e nga mështetje, jemi nga si institucion. Këtë dhe mështë duhet falenderoj dhe gjitha juve që jemi sot prezente, këne ndarë po e dëshë në kuajnë për të qenë pjesë e kësaj në gjarit që besoj se pas përfundimit e kësaj në gjarit dhe të smoku dhe të tilin të këto me informacion e shtesë se si dhe të bëhet parandalimi ose zbulimi e hëshëm i smundje se kancerit të gjithë. E që, si që thajë Dënika, nuk është një smundje që mund të shërohet letë, që ka sfida, për gjithë mund të keqenë bashkë. Për këtë organizim, një falenderim veçantë gjithë se shkëm për laboratorin në Avicena, që kemi në bashkëmën një zakonëshëm, në njërë specifike për një të aslane cilë ashtu dhe të prezentë, e cila e ka dhe një kontribut tja zakonshën në aktivitetet të organizuara dhe të financuara nga Avicena, që shkrishin në Rantelezi, duke nga mështetur në me materialin dhe gjithësuse, angazhimin njëra të lukë, si dhe kjo shkot që forum të atër, e të gjitha këto në koordinime të retorim për shëndëtësia në qenë sociale në Rantelezi, konkretisht nga zonja Kimete pas Lore në rektoreshe shëndetësisë dhe mërqenje sociale, që është njën nga protagonistët kryesore për organizimin e kësa nxarë. Gjithashtu për të falenderu është në gjithë ekipje në qeverisës bashkë në direktorët, në kërëtarët, rektoresha, që në në dhe prezent këtu. Dhe sot, unë si kërëtar komunës, dëshiroj të direktorë shkotimisht në këtë temë, në avarsisë e mërë të shta fushët që unë në bëtë por që është një temë e rëndësishme që prejkë shumë gra dhe familje të tëre në përgjësimi për kancerin e gjithë të cilë ashtë të në vëmendjen të veçanë.
pace pa parandalino se zgodini hershëm e këti fenomeni dhe mëse kësaj smundje cilë ashtë që të një trajtim të përbashkë dhe të veçan nga gjithë se cilë kur themi është edhe në barë e familjës atër që se cilë përdaq në ashtë që një jashtë familjarë të bregën vetë familja ka përgjësi më të madhe ndoshta për qenë bashkë me ata që janë të bregën nga kjo smundje. Për nësë dërgjësimet dhe rëzikun e kancerit gjilit, ne mund të shpëtëm jetë. Njoja simptomave dhe faktore të rëzikut, se dhe kryrja kontrolave të rregullta, janë hapat të domosdoshëm për parandaluar këtë smundje. Ne si komunitet duhet të mbështesim njëri tjetrin, të ndihmojmë ata që janë të prekura, si dhe të promovojmë informacione të sakta. Ne duhet të angazhohemi për të krijuar një ambient ku çdo gruar jetë e sigurt dhe e mbështetur në luftën ndaj kancerit të gjirit. Bashkë, gjithsesi, mund të bëjmë një ndryshim. Si përfundim e këtij fjalimi ose kësaj paraqitje, do të ishte me një moto: asnjë sëmundje nuk mund të gjymtojë dashurinë, nuk mund të thyejë shpresën dhe nuk mund të kushtojë shpirtin. Me që jam këtu në bimë, jashtë këti fjalime përgatitur, një përvoj e fundit në një vizit jashtë, konkretisht në Portugalisë, me kryetaresha që jam këtu, rastisëm të shofim një defile në Porto, të cilët në shenjë ose duke angazhuar për ndërgjësimin e parandalimit ose zbulimit të heshët të kancerit gjirit, vërtet ishte defile madhështore, ishte ngjarje shumë madhështore. Dhe bënim krahasim në diskutime me drejtoreshat që ishim aty, pastaj diskutuam edhe për anë të se sa janë të vetëdijshëm të tjerët në krahasim. Dhe të duhet të ishte një shembull tepër i mirë me pa vetëdijsinë në atyre ku secili bashkangjitej në atë defile për të treguar një solidaritet për gratë që janë të prekura, për ndërgjësimin dhe besimin për këtë smundje për një zbulim të hershëm. Pra ndaj përshëm duhet gjithmonë, edhe pse ne kemi organizu gjarje të tila, defile në antelezit, janë për të falëndëru gjithë ata që kanë në pjesë. Me gjithat, këtë gjarje duhet të masivizohë. Pra e para, vetësimi për masivizim, për të mështetë me ata të cilët janë të prekur ka këtë smundje, por gjithësëse, e për zbulim në ashtë të kësë smundje. Falënderit shumë. Falënderit, zotri Balazhi. Tani kam derin edhe knajsin e veçantë, të ftoj një nga personat me cilët kam kontaktuar shumë shpesh datë këti organizime dhe ka qenë një mbështetje shumë e madhe, është drejtoresha e shëndetësis edhe mirëqenjes sociale në komunën e Hanit të Ajlizit, zonja Kimeti Kuka Hasalari. Një ndërruar zëtë kërëtarën në Palazhi, një ndërruar në kërëtarë zëtërisë e Zidërnjani, të ndërruar drejtor dhe drejtoresha të komunës, drejtor i QKMF-s, drejtor të shkollave, përfaqësues nga Micena, përfaqësues nga Policia e Kosovës, përfaqësues nga Bashkësia Islame, përfaqësues nga Shafsemi, nga OSBE, Kfori Pëllak, media dhe gjithë jo tërta njëshëm. Sot jemi mbledhur për një qëllim madhor, për të dhënë zë dhe forcë një kauze që prejk miliona nga anemban botës. Kanceri i gjirit është një nga sfidat më të mëdha me të cilat përballen grat dhe vajzat, por gjithashtu kujton rëndësinë e ndërgjegjësimit. Sot nuk jemi këtu vetëm për të treguar solidaritet, por për të ngritur zërin dhe për të përhapur mesazhin që të shpëton jetë. Ky muaj është një rikujtim për të gjithë ne, të kujdesemi për shëndetin tonë dhe të atyre që i duam, pasi që kanceri i gjirit mund të prejtë këdo, por me vetdije dhe veprim të hershëm, shumë jetë mund të shkëtohen. Zbulimi i hershëm është qenësi për të bërë dallim mes jetës dhe vdekjes. Çdo grua duhet të jetë informuar për rëndësinë e kontrollave të rregullta mjekësore, sepse vetë kontrolli dhe vizita tek mjeku janë hapa të thjeshtë për me një ndikim të madh. Komuna e Hanit të Lezit ka qenë gjithmonë mbështetëse së atyre që janë diagnostikuar me këtë sëmundje. Për këto 3 vite, kemi organizuar fushata sensibilizuese dhe kampanja duke bërë hapje në fushatës me marshin në për qytet,
me ligjërata në zona rurale dhe qytet, kemi siguruar mamografin falas për 2 vite, mbështetje financiare, ekskurzion një ditor për të gjithë të prekurat me kancerin e gjirit dhe së fundmi bashkëpunimin me laboratorin Avicina KS, që përveç kësaj shfaqe ka mundësuar për çdo të mërkurë të sjellë radiolog për ultrazënin e gjirit falas për të gjitha gratë e hanit e lizit, me të vetmin synim, informimin dhe ndërgjegjësimin për diagnostikim të hershëm. Andaj, u jam shumë mirënjohës dhe falenderuës. Dhe pikërisht për këtë mbështetje dhe përkraje që kemi nga Avicina, ftoj kryetarin zotrin Mehmet Ballaqi që të shpërndar një mirënjohje për këtë bashkëpunim që e kemi të nevojshëm gjithsesi. Dhe përfaqësuesin nga Avicina zonin Donjeta Aslani. Tani, për një fjallë rraste, ftoj përfaqësuesën dhe menaxherën e poliklinikave Avicena në Gjithë Kosovën, zonjën Donjeta Aslani. Faleminderit dhe mësht për prezencën e juaj se cila grua ta më qeni sot këto, se cilje gjenie kundër dhe jona që sot edhe ju jeni shumë thirën për me qenë pjesë e kësaj kauze. Faleminderit kryetarit komunës, faleminderit drejtoreshës së ndërcisë, nën kryetarit, policia dhe të gjithë tjerëve që i përmendëm. Unë jam Donjeta, menaxhere gjenerale Avicenës, por me cilësinë sot që jam këtu, jam një gru e cila duhet i përkra gratë që ka nevojë për neve. Si kauzë që ne nisëm, fillimisht ashtu me i pati sa statistika se që shëmbrojmë, ato statistika sot du me ndo me juve, i kemi direkt nga departamenti i kirurgjisë trakale dhe onkologjisë. Çdo ditë operohen 3-4 gra nga kanceri i gjirit. Çdo ditë. Brenda vitit duhet të jeni numër masivisht në terin 600-700 raste. Flasim për vitin e fundit. E kemi një të mirë prej statistikave prej viteve të kalume. 70% kanë qenë raste që kanë qenë në fazën e tretë, apo të katërt kancerit gjirit që kanë qenë jo shpëtuese për me jetu. Tani janë 55% që janë raste treja që vinë dhe shpëtojnë dhe jetojnë. Dhe të thëtë, kjo kauzë, kjo sol, është me domës tjetë mbushën, edhe tjemi së cili ne si gru femër, babalar, apo shok, ti tregojmë së cilë zgrua që duhet shkonë dhe të kontrolohet. Si iniciativë që ne kemi marë, kemi dashë në i pa fëllimisht nevoja që i kanë këta pacientë. Nevojat janë gjithmonë pakofi, mirë po ne kemi dashë në i pa të nevojat të cilat realisht ata i kanë me pa tjetër, e nuk po mundën me i siguru kirurgia, trakale dhe onkologjia. Ne kemi bo takimin me drejtoreshën e juj, e cila ka qenë jashtë zakonisht bashkëpunu se falenderojt për zemërsisht edhe njerë, ju mendojnë që anë i Lizit është një qytet i vogël, po për ne ka qenë një bashkëpunim shumë i madhë, edhe gratë këto dhëtë përfitojnë, besojnë shumë, edhe pse ne si laborator këtu nuk kemi. Ne kemi vendus për mes kirurgjisë trakale me i përcil disa benefite. Është për taket që quhet në gjuhën e mjekësisë, po në gjuhën e popullit, me thonë është një partë i cili do të vendosit këtu, ne nuk do të kemi më nevoj me marë kanila e tim se cili, sa është dhe zërshme më vendosë kanila të këta pacientë, ndaj ne kemi patë nevojshme bashkë me drejtorë një kirurgjisë trakale me ju subvencionu grave me mbush për vitin 2025 kretë të grame qenë. Pa u shku njerë dhe njerë dhe 2 vjetë do të qëndroj ajo. Kështu që sa do që të gjatë të kemi o terapia, ajo nuk do të ketë nevoj të amerë më kanilën. Kjo është një, sepse saherë që ne marim kemi o terapin, e shufim që vinat e në gjithë mundu ke odopsu edhe ajo pëndikon prapë në shëndetin mendorë dhe psikikë. Dë, e kemi fatë arsyshme psikologu klinik, para operime dhe pas operime të atërgojmë në kirurgji të rakale, sepse doktori po bëhet psikolog, po bëhet doktor, po duhet me marë në kritë familje, se kritë familja po qojnë,
e tjera tjera ose për marrë informën e dhemshme që është diçka në ato momente jo e nevojshme, për shkak që duhet ta motivojnë personin i cili është duke kaluat pas. Tre, kemi implantit e gjirit, të cilat e gjiri në disa raste s'ka nevoj më vhek, po ka me u shpëtu dhe ka me vazhdu jetën e femër si që ka qenë deri më sot. I kemi edhe protezat e gjirit edhe paruket, të cilat që do të kemi mundësi të zgjedhni ato. Këto do të shkojmë për mes komunës, ne do të lja gjësojnë të drejtoresha shëndetësisë, a e do të përcjell juve. Jashtë këtyre, ne do kemi edhe mjetë tjera të cilat do t'i përdori për nevoja specifike që do t'i kenë ato familje. Ka mundësi t'jenë nështa logistik, nështa do t'jenë anë financiare, ka nevoj për strehem, apo të cëtë që do t'jenë ato nevoja, ne do t'u ndomi me këto mjetë e mindo. Ne si ka uzë që e hapëm, do të thëtë e bënë për një grumbullu fundet, për çdo pacient dojmë 1 euro. Nëse një pacient vjen e bënë një analizë me 5 euro, ndohet 1 euro për këto gra. Ne kemi një numër të madhë pacienta viditor, andaj e kemi bugjetin, veç është çdo ditë si për duke u rritë, po ashtu dhe diaspora cila ka kontribu për mes dhe formës online. Kisha do shumë sot, se cili për juve me shqyqu shfaqen, cili ne kemi përgatit sot, që nuk besoj kush që do të harroni dikush për juve, edhe besoj shumë që këtë shfaqen do të apërcjantë të familjet e juja. Ne kemi pas këtë shfaqen tjerë në qytetin e Vitis, gratë shumë kanë qajtë, kështë i pas dëshirë sot edhe me bashkëndjej, po edhe me kuptu mesajën në kësaj shfaqen. Falinderit shumë edhe njëherë, urojt të apërcjani shfaqen. Gjithat një herë. Kur jemi takuar në fillim të tetorit me dojnë qëtën Bënia, falne, probleme teknike. Ka të regu për gjitha benefitet që vece i tha dojnë jeta, gjitha benefitet që gratë preko me kancer të gjirit kanë me i përfitu nga fondi Avicenës. Tha përveç kësoj dojnë i këpëdu me bo dhe diqka për me i bështet emocionalisht këto gra. Edhe kështu lindi ideja për me kryu shfaqen për më të atër kësoj një rozë. Unë jam Donika Ahmete, se harrova të prezentuaj, jam aktore, artiste dhe kam bërë regjinën kësaj shfaqje. Shfaqja Fustani Roz është shfaqje tipit forum teatër. Kështu që në fund të shfaqjes kemi me pas mundësi me e bërë një diskutim në mes të jush dhe personazheve. Jo aktoreve, po personazheve që do të shohim në skenë. Kjo shfaqje është kriju me qëllimin që me vetisu njerëzit se në qëpar mënyre duhet me mbështet një person që pokallon sfidën e kancerit të gjirit. Kështë adoshtë që si për jush me pa shfaqen në vëmendje që në fund të shfaqes me ditë me i bo për jetë e duhura. I falinderit. Ojo, që? Nësëm prak. A përkush ti prej të kërkëshe? Ojo, mos të shkollë, pali.
video, ti më sot pa video. Së nukur, po asë më vetë nuk i prej qikur, i dhe vratë. Po që shmë i gjoksin të nëzë me ka... Po që ka kanë i boj boj me prej gjoksin e vetë, për që me prej gjoksin e vetë, ha? Për që ka? E kom të për sensitiv të ringë dhe më kom përqanë, okej? Okay? Kështu sinqeresh, ta vini pyrja, a di që të shku kontrolu? Që me shqy muskina e sen? Nga, qëre vetën pas qyre? Tash, unë, për shambull, su arë që t'jona, unë e qyre vetën pas qyre, edhe në kontrolloj vetën. E që s'dorën që shto, për shambull, edhe ma ne filloj me qy vetën, qështu, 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 edhe kona tjetër, qështu, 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 qështu. Shumë rëndësishme, Nora, ti për rëndësishme. Që qa fol? Qa ti fol vetë rinjë? Qikave të reja, duk ju bjeka, ciri, gjire. Grave të moshës teme nashta. E qka... Qka mundesh me vrejtë dhe prejtë sa shto? Ga, mundesh me po muskina e kokër në gjaks, ose nërës qepull, për shambull. Edhe faktikisht nuk ju bjen vish grave të moshës 14, ku ju bjen edhe qikave të reja. Ka të shonë, tha të faktu? Më sfarë. Edhe mos jam mosh, kryt me sene të pa nevojshme të rinjë. A mund është lukë na? O të rinjë, e kështu për jashtë, a mund është me vrejt të qka? Po, mund është me vrejt për shambull e rritem, ose skuqet lëkurës, ose ndryshim forë për shambull. Është shumë, qa që ma herët, po më nëjë, sa ma njëre që e vrejnë, është qa që ma mirë për ty? Shkon që të porë edhe bërë një kontrol, po? Qka e ti forë? Për qka e ti forë, o i trinjë? Mamografia preferohet për gronë mbi 14 vjetë. Nuk esh të foj për mamografi. E për çka ke t'i foj? Ko eho, ko ultrazo për shambull. Shumë ma mirë me shku të doktori për budalati, se nësë me shku për budalati. Mam, për nështë ta mire ka, duhet me shku me bo një kontrol. Jo, jo. Moj zemër, më s'kine boj, moj, a shka si mola je. Alo? Alo, përshëndetje, doktor? Shoqja jam Tringa, më ka dhënë numrin e juaj për me ardhë me e bo një ultrazat gjinit. Kur mund e më ardhë? Okej. Okej, në regullë. Okej, faleminderit shumë, shihemi. Qfar do loj pytje që ke, qfar do loj momente, edhe nëse ty të duke drejt absurde, ty qfar pytje pa lidhje, ty të mështu për sartë më mirë, se po folim të për të për tantë, për shëndetit tantë, edhe për mu si doktoresh është shumë rëndësishme që ti me qenë me kështu të gjitha gjonat edhe me qenë në pajtu shmëri me krejt vendime që kemi në mërë. Doktoresh, a
po na tregon fjumë ta mash fejta dhe fjumë. Sonja, sonja arta të ljute. Tjetra Ljora, duhet të thonë Ljora që nuk je vetëm, në kejnë këtë proces, je më shtetëne, në kejnë në gjdo moment, e ke klinikën e kirurgjisë të rakale që kukë, klinikën e onkologjisë, e laboratorit jona vicina në gjithdo në moment, jora i ka dyrë të hapëna. Lutëm, lutëm shumë, heq më në mos natë përse. Mirë, natranu. Natranu, lutëma të rëgën e rezultatet mu, lutëma. Zonja Arta, të shumë të dhonë ty me marë pak në amen që si. Okej, pra, jorë, ne e këthy rezultatet e biopsisë, qështë edhe e kemi vrejt, Ljorë, që kemi pas disa ndryshime. Edhe rezultati biopsis po nga tregon që mund të kemi një, më tjetë fjalla për një karcinom të gjire. Ku